Ja dhe me Holtin që është detyruar, është jo, detyruar të dëgjoj se çfarë them unë. A u bezdise? Jo. Jo? Fare? Jo. Fare. Okej, okay, më bëqenjë njerëzit që njerëzit janë strateg, le themi, se më brënda vetës kush e di çfarë thua, inshallah kur mbaron e tjerë e tjerë. Shumë mirë. Dëgjoj, kjo lojë është shumë interesante, t'ia shpjegoj edhe publikut. Ti do mendosh këto kufje në vesh, ishte investimi më i ri i topit. Okej. Okay? Dhe Eva me Donaldi do na ndjekin tek ai monitori dhe do të shohin sa fjalë ti do të gjesh, okej? Okay? Sepse ne po bënim një diskutim pak më parë që Eva është më e mirë, jo po Olta është më e mirë, jo po unë jam më i mirë, jo po Donaldi është më i mirë dhe ne kështu tregojmë se sa tim i fort jemi bashkë, okej? Okay? Okay. Shumë mirë. Super. Po më ndihmo. Më ndihmo. Ky janë disa fjalë që ti duke dëgjuar muzikë me zë të lartë, okay? Pa. Kujdes sepse këto do t'i kthejmë prap, okay? Ti do gjesh se çfarë fjalë do të them unë, okay? Okay. Je zonja te kjo? Ne mund t'ja dalim? Do ja dalim, po më ndihmo edhe ti. Po po, patjetër, patjetër që po. Okay. Patjetër që po. Patjetër që po. Yeah. Unë do të them fjalët dhe ti do i thosh me zë të lartë, okay? Okay. Okay, vendosi kufjen? Të lutem, fillojmë. Ti nuk je shumë e shkurtër. Dhe dëgjova çat? Ti nuk je shumë e shkurtër. Shumë e shkurtër? Okej, okej, po funksionon. Okej. Filloj me fjalën e parë. Arapash. Arapash. Arap dialekt. Bravo! Arapash e gjetim. Rritet skala e vështirësisë me një Hershey's. Okej. Okay? Unë do të ha një kështu, ti nuk e ke problem fare, besoj. E kupton se çfarë po them? E kupton se çfarë po them? Pirt, pirt. Okej, okay, shumë mirë. Okej. Çip, çi. Mos e bëj ashtu se nuk marr vesh asgjë. Çip, çi. Çi? Çip, çi. Okej, dhe një. Çip, çi. Vetëm shëf... Qif... Qif... Shëf... Shëf... Qif... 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 Që... Qif... Qi... Dyer... Qif... Qi... E gjeti! Ushqim, o? Êshtë ushqim, qif qi në Gjirokastër. Oke. Festival folklorik. Festival folklorik. Nice, bravo. Karot. Karot? Oh, e gjeti. Bravo. Prifti. Prift. Bravo. Okay. Oklai. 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 Od... Odrejsh, o m***u këtë. Oklai. Oklai. Aha, bravo. Pole. Pole. Nuk dua ta them si po më duket. Pole. Jo. Si jo mo? Pole. Prap më duket si sa. Pole. Kjo s'më ndihmon fare. A? Nuk të ndihmoj? Po... Pol... A? Pole. A, pole. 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 Po, pole, po. Okej. Okay. E zidhëm, mund t'je e që shkufjet, po. Në gjithë fjalet nuk gjeti vetëm një, apo jo? Po. A? Je pa par. Hajt Eva. Unë mendoj se ne jemi shumë zotër. Shumë zotër. Unë mendoj se ti e me mi se Eva. Po. Okay. Edo mendoj që ti e me mi se Donaldi? Okej, okay, shumë mirë. Pes ka gjetë një.
Pes ka gjet? A vash po po. O shqiptar, na bëj, na i bëjmë bar. Thuaj ka gjet 6, i 6 ai gjeti. Jo, jo të 6, një nuk e gjeti apo. Kë nuk gjeta? Ë? Kë nuk gjeti? Nuk e di atë të parën. Të gjitha e kam gjetur. Të gjitha, të gjitha, të gjitha i gjeti, vazhdoni. Hajde. Hani kohën me njëri tjetrin. Ulo aty eva. Unë jam shumë e sinqert, nuk mendoj që jam shumë talenti kjo loja. S'ka të bëj me talenti, ka të bëj me... Mendoj që... Me mënyrën se si ti mund të përfithësh informacionin. Je okay? Je okay? P***. Okay. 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 Atëherë fillojmë me fjalën e parë. Pension. Pension. Person. Pension. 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 Person. Ma ke persona, o. Pension. Besoj. Besoj dhe unë që përja fut kot, po... Pension. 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 Besoj. Oke, okay, besoj, e gjeti. Unë besoj të këzanat. Jo, e gjeti, gjeti, oke. Okay. Pension, oke. Okay. Një sekundu e të një gjë. E gjeta, besoj. Këtu po dëgjohet, për vetë se është rock, është shumë në volum maksimal, është rock gjermanisht. Rock gjermanisht. Oke, okay, kë... Ashtë do me dhe në gjithë. E pra, po, orta, se kishte problem kështë gjunë gjermane, që di. Oke, okay, mirë. Dakor, mirë. Vazhdoj me fjallën tjetër. Tirth, pirth? Oke. Okay. Tenis. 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 Okay, tenis. Okay. Pirë, pirë? Do hast. Do hast? Do hast. Do hast, okay, po, okay, dakor, dakor. Okay, është shumë okay. Kjo kënga është super. Pirë, pirë. Ok. Karambol. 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 Bravo. Ok. Ok. Pirt, pirt. Ok. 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 Kaçkaval. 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 Krevat. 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 Pietra. Kaçkaval. Kaçkaval. Bravo. Bravo. Ok. Pir, pir? Ok. Vazhdojnë të du bist. Ok, d'akord. Hajgare. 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 Hajdar? Hajgare. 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 Hajgare de hajgare. Hajgare. Hajgare, bravo. Bravo, okej. Okej, tjetër. Është dëgjë okej apo pirt pirt? Okej, okej. Rock. Okej, rock. Okej. Dakor. Dakor. Qepë. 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 Se bën. Se bën. Pirth, pirth, po?
Qepë. Qepë, po. Qepë. Depo. Qepë. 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 Zebër. Edhe një? Zebër. Zebër. Oke. Mirë. U mendoj se Eva u përpoj shumë, gjeti shumë, nuk gjeti shumë, gjeti ca, por qënë si ka në qeshëm u argëtuam, dhe mendoj se dhe Olta dhe Eva ja do në kësaj sfide që ne kështë mendoj. Olta, adori më mirë për mendim ti. Oke, mirë. Unë ju falenderoj që që pjesë... Dalë të gjënë që qërë, që këndërë? Gjoje. Turbest! Apo në mëngjes pak... Mirë, do të ako... Oke, kështu e në në këtë emision për sante! Ej, përshëndetje nga unë Romeo Vesaj. Për më shumë video nga Më Lirë Të Flasë, mi afton të klikoni këtë linku këtu dhe mos harroni që të bëni subscribe në kanalin e YouTube të Top Channel.